Besoj e ndoqë deklaratën e kreut policisë shtetit, Zotit Rumbullaku. Ke një koment lidhje me të, tha një detaj shumë interesant. Kemi jetuar, nuk ka njohje me njëri tjetërin, nuk bëhet fjalë për gjovënje. Shiko, është e trukshme që drejtori i policisë shtetit e shfrytëzon këtë hapësirë për të dalë dhe për të kërcënuar media, për kërcënuar rrjetet sociale, pra për të kërcënuar qytetarët e lirë të cilët raportojnë ato që kanë parë ose ato që jetojnë për ditë në Shqipëri. Do të thënë, kjo tregon se qytetarët nuk kanë besim pastaj ke policia e shtetit. Dhe këtu në vend që fokusi të jetë për të luftuar krimin, fokusi është për të luftuar informacionin, për të luftuar lajmin. Dhe ky është treguesi i diktaturës. Pra në diktaturën që kanë jetuar prindërit e mi, problemi nuk ishte se s'kishte bukë, problemi ishte pse ankoheshe që s'kishte bukë. Kështu që ta përpiqen të instalojnë absolutisht të njëjtin model qeverisje. Tani shikoni pak një detaj. Po. Djali i tezës të viktimës 30 metra larg ngjarjes thotë nuk kam parë gjë. Të gjithë ata që ishin në lokal, pronari i lokalit, mban mend çka ka porositur, mban mend si kanë diskutuar me njëri tjetrin, por nuk mban mend fare se si u konfliktuan. A në qendër të Pogradecit, aty është qendra e Pogradecit. Një person vdes në mes të ditës dhe askush nuk ka parë asgjë. Kaq mjafton për të kuptuar se në çfarë terrori jetojnë qytetarët shqiptarë. Pra një terror total, ku një ngjarje në mes të ditës, në mes të qytetit, nuk gjen një dëshmitar për të treguar çka ka ndodhur. Kështu që kjo duhet ta bënte drejtori i policisë së shtetit. Nuk po themi t'japi dorëheqjes, se nuk kemi këtu një vend normal. Po minimalisht të kërkonte ndjesë që qytetarët shqiptar nuk kanë besim për bashkëpunimin e policisë së shtetit. Dhe pse nuk kanë qytetarët shqiptar besim ke policia e shtetit? Sepse një ngjarje e tillë përfundon në një akuzë e cila mund të dënohet me gjoh, vrasje nga pakujdesia. Po, Shabani, lutem, ju jeni jurist. Mund ta shpjegoni pak këtë mas të vendosur nga ana e gjykatës. Çfarë do thotë vrasje nga pakujdesia? Dhe do të shpjegoj edhe përgjegjësinë e policisë këtu. Po. Vrasje nga pakujdesia do thotë një person është duke ecur, pa dashje shtyl dikë, ai bie nga shkallët, vdes. Lë fëmijën në makinë, futesh në supermarket, kur del, ka vdekur nga temperatura e lartë. Lë fëmijën vetëm, bie nga balkoni, vdes, ke një vazo, të bie vazo nga balkoni, bie dikujt në kokë. Pra në thelb, ngjarje ku qytetari as nuk ka pasur dëshirë për t'i shkaktuar një dëm dikujt tjetër, as nuk e ka menduar që mund të shkaktoj një dëm dikujt tjetër, por për shkak të vetbesimit të tepruar, për shkak të neglizhencës, veprimet e një personi kanë sjellë vdekjen e dikujt tjetër. E kuptova. Për këtë arsye ligjvendësi e dënon një rast të tillë me gjob deri në 5 vite. Po. Ku e gjen lidhjen midis hetimit policisë dhe masës së gjykatës? Po, vetëm një sekond. Si mund të ditë vrasja nga pakujdesia kur ti godet dikë derisa ai vdes? Domethënë, ku është aksidenti këtu? Ku është neglizhenca këtu? Ku është vetbesimi i tepruar këtu? Pra, domethënë kjo në vetvete tregon se pse qytetarët nuk kanë besim ke shteti. Dhe shteti fillon me policinë. Tani kush përgjegjësia e policisë? Ai del dhe thotë që unë kam raportuar si vrasje vrasje me dashje, pra me dashje indirekte, ndërkohë që vetë thotë që një person ra gjatë konfliktit, pra nuk u mor vesh se si ra, u pengua, a e goditën e para, dhe e dyta thot që ka qenë bërbotive të dopta. Pra, për çfarë arsye policia paska raportuar si vrasje me dashje? Nëse ky paska rënë atje, motive dopta që kanë sharë dhe që kanë rrëzuar. Pra, çka ka parë policia që e ka raportuar si vrasje me dashje? Dhe ky është problemi, sepse ti mund të raportosh si vrasje me dashje, dërzon një dosje bosh, dërzon një dosje pa kamera, dërzon një dosje pa dëshmitar dhe pa dyshim që pastaj kjo e lëson punën një prokurori të korruptuar për një gjyqtar të korruptuar. Kjo e fillon aty. Fillon ke prisha e provave në vend ngjarje. Kështu që kjo është arsyeja pse qytetarët janë të irrituar, sepse aty janë ngritur akuza nga media dhe nga qytetarët e tjerë, të cilët thonë ka gjobvënie. Dhe nuk është hera parë që ne dëgjojmë. Ne dëgjojmë në Korçë, ne dëgjojmë në Shkodër, ne dëgjojmë në qytete të tjera ku biznesmenët thonë që ju kërkojnë gjoba.
Pra gjobat, kini parasysh, në shekullin e kaluar, i paguashin mafjas siciliane, pra një territor absolutisht i largët nga qendra e Italisë, ku influenca shteti ishte e rënë, e masakruar, atëherë shkon te Cosa Nostra, i merrte pizo çdo biznesi për të zëvendësuar shtetin. Kjo është ajo, pra, këtu është përgjegjësia direkte e qeverisë. Domethënë, nëse ka një biznesmen vetëm që i kërkohet job, kjo qeveri nuk ekziston, pra, nuk mund të shmë një qeveri demokratike dhe këtu nuk kemi një shtet funksional.